Më thonë xhamia më e mirë që është unë e kom për s'kej shpije, dhe më thonë s'është interesant për cilë xham vjen, të knaqet zemra, këtu masi që të falet xhumaja, ki grill, ki me hangër, ki me pi, edhe për ata ju bëj thirrje kush doni me ardh, mirë se veni, është një vend që të knaqet zemra më, pa i gore. Unë jam shumë shumë i knaqë që sot jam këtu, tash po hi po marr avdes, pengojna pak hoxhën, që po na thet? Të falim xhumon dhe ishalla na jep Zoti të marën mua dhe edhe krejtve ata që ma dojnë të mirën. Ça me bo? Kjo është jeta, jeta është gjithqysh, Zoti të provon me gjithçka, por nuk o kurrë vonë, mi ra pishman për gjithë sen që e bën, edhe me kthy në Zotit. Kjo është e vërteta që po e them, që dhe këtu i marrë pucat, e kom vend, me ki vend këtu i shtin pucat e tua, cek. Edhe ditën e mirë. Të rritet zemra. Edhe era ndryshe. Qetësohet shpirti, si të vish kështu, qetësohet shpirti.